Fondacioni i Bursave Gjergj Kastrioti Skenderbeu Organizon Mbremjen Gala. Mbremja gala vjetore e fondit të Bursave Gjergj Kastrioti Skenderbeu u mbajt të shtunën në Palazzo Grande këtu në Michigan në Shelby Township. Në orën 19:00 të ardhurat aktivitetit do të përdoren për të mbështetur studiusët dhe studentët shqiptarë amerikanë në shtetin e Michiganit, të cilët po ndjekin një diplomë 4 vjeçare në një nga kolegjet dhe universitetet e shtetit tonë. Mbi 200,000 shqiptarë amerikanë e quajnë Michiganin shtëpi dhe kjo organizatë po ndihmon për prodhimin e liderëve të saj të së nesmes. Me një fond për 25,000 dollarësh, fondacioni shpërndau rreth 13 bursa për studentët. Fondi i Bursave Gjergj Kastrioti Skenderbeu është një organizatë jofitimprurëse e themeluar në vitin 1999 me mision të mposhtëm të mbështesë të rinj shqiptarë amerikan në ndjekjen e tyre të arsimit të lartë duke ofruar mbështetje për bursa. Ajo u themelua nga një grup të diplomuar shqiptarë amerikan të cilët donin të bënin ndryshimin dhe kthenin komunitetit atë që donin aq shumë. Në 20 vitet e fundit, fondacioni ka shpërblyer 135 studentë ka dhënë mbi 200,000 dollarë. Trashëgimia e promovimit të filantropisë proaktive dhe zhvillimi i komunitetit vazhdon dhe kërkon ndihmën e gjithë komunitetit në mbledhjen e fondeve në mënyrë të mbështesin sa më shumë studentët shqiptarë amerikanë të ndjekin diplomën e kolegjit. Ju lutemi bashkojeni me ne në gala për një natë argëtuese me muzikë tradicionale thuaj në ftesën me këtë rast. Të gjithë biletat ishin të parashitura për të gjithë pjesëmarrësit e tyre, të cilët të morën pjesë në një program të pasur artistik, dëgjuan fjalimet e studentëve dhe të folësit të ndryshme të rastit. Televizioni i shqiptarëve të Amerikës do t'jap një pasqyrë dhe një kronikë më të zgjeruar të kësaj ngjarje në emisionet e tij të ardhshme.